Egli Tako është shpallur finalistja e katërt e këtij edicioni të Big Brother VIP Albania. Megjithatë, ajo pati në Big Brother plot dinamika, drama e gjëra të bukura. Ish-banorja ka reaguar për herë të parë me një postim në rrjetet sociale ku falënderon të gjithë për mbështetjen. Veç kësaj, ka falënderuar edhe producenten e këtij reality show për mundësinë e dhënë, Sara Hoxhën. Postimi. Çdo fund është një fillim i ri. Me përfundimin e kësaj eksperience kam kuptuar se i kam shtuar librit të jetës sime një kapitull të cilin s'do e harroj kurrë. Faleminderit nga zemra, publiku im, për gjithë dashurinë dhe mbështetjen e pakushtëzuar që ma keni dhënë e vazhdoni ma jepni çdo sekond. Jeni bekim dhe ju dua shumë secilin prej jush. Mezi pres të jem afër jush për gjithë dashurinë që ma keni dhuruar. Ëndra vazhdon, e juaja Egli, thot ndër të tjera. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.